Rruga e cila kufizohet nga akset Kongresi i Manastirit dhe Faik Turdiu pranë QSU-s, do të mbajë emrin e ish kampionit të boksit Skënder Kurti, i cili u nda nga jeta në prill të 2020-s pas betejës me COVID-19. Kryebashkiaku Erjon Velia i tha se ndihet i nderuar që bashkia votoi unanimisht që një rrugë në njësinë tre të mbajë emrin e Skënder Kurtit. Sot unë nuk dua të kujtoj nerin në gjithë funksionet që kam pas, por nerin e mirë që kemi njohur si qytetarin e mirë të Tiranës sonë, si një mësus për shumë të rinj, shumë fëmijë që nuk ishte vetëm trajneri i boksit, po ishte edhe dikush që ishte një mentor, ishte një këshilltar, ishte një vllaj i madh, ishte një prind i dytë. Edhe më vjen mirë që një rrugë në lagjen tonë do të mbajë emrin e Skënder Kurtit. Velia ju dorëzoi familjarëve në shenjë simbolike një kopje të tabelës me emrin e rrugës.